hiç. Bir seyirde de teatrinin televizyonin kran yemin tüm e dupleksinin duar të kide dhe publikut një presin dhe në këtë. Në këtë të shtun, kjo është një shfaq që mori pas skenar. Gjithka do qikoni shprit improvizimit aktorve në sken. Ata diqoj vetëm urna dhe minë kufje. Zonja dhe zotrin për para jush, Visja nuk cenaj! Teta, si galove? Qa bërë teta? Një broma Visjan dhe duha... Qe ke flak, t'ja skuq dhe faqet. Duha që i gjithë publikut të udhuroj një duar trokitje se Visjani tashmë bushi 30 vjeç. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit. Edhe si që vini, ka vën edhe kush, ka vën dhe qik bark me që bushi 30 vjeç. Jo, më të rjan, jam... Ha, Fleury, qa bërë, se ti vjen shpesh me çantë buqë. Atere, Visjan, me të gjohë me mëndje. 5.000 lekësh për shoku. Me të gjohë me mëndje, Visjan. Po të rjan. Jemi gati për të filluar të pesim. Po, gati, gati. Ki parasysh që... Yeah, baby! Aty në backstage është një të shoqe, Cubi, e cila, zonja e zotrin, sërish, brënda 2-3 javësh, është në muajin e 9 të lindjes. Po, plak, s'kishe nej single, nej Moldave, backstage. Jo, jo, dhe ti keni ardhur në hollin e maternitetit, por ka një detaj. Ha. Ti do që gruan tënde, si shqiptar me namusje, po? Bur me namus, ta prekin vetëm femra. Dakor? Atere hyn Cubi, e cila është duke lindur. Oh, lale. E dashur, si e shpirt. Se marë, më plasën ujra, zemër. Të plasën, marë. Plasën. Ullu, ullu, qëtëso, qëtëso. Zemër. Qëtëso, a ka njëri këtu? Teritika. Oroje. Oh. O sanitare! Oh! Që të su, zemër, s'ka gjë. O mami e! Oh! Po një sekund, moj. O doktoresha! Oh! A ka gra kë shpital? Jo ti, jo, të vinje grua! Juli, je gjinekolog. Përboja jo të 25 vjetës. Zemër, që të su. Vjerë të kive njerë. Erdhe. Qaka? Qaka, më falë. Polind, plasën. Jo, një sekond, një sekond. Plasën, hapo, jo, për lasën. Hapo, polind. Hapo se plasën, më plasën. Nuk polind, do të cunë. O, zotin, për falë të shofë, të shofë i qikëse, të lutëm shumë. Kërëme sa qohë është, i stu, ma shohë. O, vlaj, qohë se gjartu. Ora, 12 natës, një keshë. Më falë, se e mba në ato orën aty, vlaj. Urdo. Jam gjire konogu, më vlaj. A ka më si, vlaj, grunë time nuk duhet ma prek njëri. A ka mund si dili qipe, dili qipe, dili, a ka mund si dili ande. Qa bën, o kapsh, qa bën, si kalon, që si kalon është. E, gjopak, është rast urgjet e shikoj, ka ardhë kus ban më, du shoba është hap, asë shap. Qa thua ma, ose tri, grunë time me sore prek vedo, e prek ved me drita fik pa dur, a ka mund si... Mund s'ka shans me prek asë si marshull, grunë, du femër, du! Po jam gjinekologu, mor, jam doktori, mor, edhe njerë, doktoresha i ku se kishte turnin e dytë, unë jam turnin natës, e shkemi që bëjmë. Po jo më dha, e prek vetën për atë punë. Ore, quri, nuk do të, unë, o ti, heee, prit! Bëj një qka! Nuk kam për ta prek, mas, kam për ta prek, thjesht me doreza, me gjera. Po qaj një ju, më qaj një ju, qaj një ju. O ti, se kam eksperiencën, hej, hej, kam gjitho vite mjeku këtu gjinekolog, e shef të ore që ka shku këtu. Në fillim ishte këtu. Duhet vën gishtin plak, për dyshe nuk bëhet, do më të ta dim, a ka, a sasht, a është gati, a është sësht gati, kupton? O, quno, po vune ti gishtin plak, unë ve gishtin kamës, mërveshën. Kamës, e? Kamës, do më të kjo, e pistoletës. A në këmbës, jo, më jo, që co, që, no. Hec, sil një grua. Ta shi do thras mamin, dakor, oke, dakor thras mamin, mamin e! Eki, femër bëhesh, nuk bëhesh, ëndra jote, ka qënë të bëhesh mamin. Zemër, më mire bëjmë vetë që jam cilus, nuk li të prekin dura. Jo. Sërit shpejt një doktoresh. O, doktoresha? Mështë në dhejnë doktoresh. Doktoresha? Doktoresha? O, doktoresha?
Doktoresha. Se po na lind grua me doktoresha, na e kanë plas ujrat. Plasën, plasën ujrat. Edhe cik po na del koka. O doktoresh, po të lutem. Më plasën që në shtëpi doktoresha. Nuk ti na ftu për kafe mi doktoresha. Ka nevojë, nuk ka nevojë. Po pjellim. Tashi, a ka mundsi të merremi vesh ne si gra me gra? Po, gra me gra. Shut the fuck up. Lutem. Shut the fuck up gra me gra? Doktoresha, se më plasën ujrat. Ke sikletë, të dhëmbë. E shep si të kupton mi zemër. E shep qa diferencë ka kur të vje një femër që të kupton prek barku. Më dhimëset në shpirt, me thonë drejtë. Edhe mu më dhimëset. E kam seriosisht përplit në prit. Po më duke si burë. Kush moj? Kjo doktoresha. Aje normal, ti ke alucinacione më nga shtatzania. Kjo është gjithë ke femër. Kam jekër. Jo me për gjithë, më falë doktoresh, një pytje. Ska gjomi se edhe gratë pinë bira, pëse gratë sa... Ke siklete, ke nga dhimbjet e lindjes, e ke nga dhimbjet e lindjes... Mos po prek me vetë. Doktoresh, me le... Më falë, doktoresh, më falë që ju bezdise në punën tuaj. Këto mustaqet, pëse keni këshu? E kemi traditë familjare. Qetëso. Jemi me mirë më mustaqen. Po shumë mirë më zemë, ja, shkot lutem, lindë, shkotëm. Mirë, doktoresh, do të marrë aty. Ma ki cik me rakë? Mos ki me rakë. Do një zeqër? Jo, nuk kam nevojë. Jo, nuk kam nevojë. Ja, me se të shu. Marë 3.000 euro në karafil. Po karafilin e merë, po... Avash, mos di, avash. Zemër, ja jam këtu. Mirë, mosik. Ju dua shumë. Ju dua shumë, zemër, ju dua shumë. Shpirt mos u largo. Ju dua, zemër, ju puth ty dhe bebin. Kujdes doktoreshën se e ka dorën me parfum. O, zëtë se gjithi. O. Reagimi që ditë që më duas. Albano je doktor Juli. Mjeku popullor që të shëron dhe shpirtin. Zemër. O, lale. Përshëndet. Kurdo? Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni i babaj fëmijës. I fëmijës që po del, po. Po, gëzohem. Gëzohem dhe unë. Kush jeti? Unë jam doktori. Kush doktor? Ja, po nisem dhe salla që... O, i sekund, kush? Kur salmar? Aty o që të pjeli gruaja. Jo me gruja, po pjeli me doktoreshen. Slejoj bura unë sal. Nuk është doktoresha, është mami. Ska gjo, mami, babia, jo, të nëzjeri, hec. Po, nuk del pa mua, të gjo vlajnë. Si s'del? Jo, mërë zotria, ka mundësi, s'ka shansë me prek gruntime, a ka mundësi dilandej, dilandej për temë, o ka qërrejtës, dilandej. Po mirë më, në regullë, dakord, si të duash. Qa jeti, doktorti, qa jeti më, qa jeti? Doktor, mjek popullor, qa jeti më? Jo, mjek nuk jam, po popullor jam sa të duash. E kupton vetë. Qa thua, mërë vla, s'po të marrë vesh para, manë se kam si kletë për një gruja. Unë këndoj, va. Eh? Unë këndoj. Direkt, pa pik dhimbje. Ja, dëgjoj, një provë vetëm. Kalova dy oqeane, përëndrë në Amerikane, i ka në një tjetër bërë. Dëgjoj, si fëndë doli, pap, direkt. Më dëgjoni me mëndi, të ty bashkë që qeni, keni bërë, keni bërë shpikjen e shekullit. Ju të dy. Ne, shpikjen e shekullit? Po, dhe tani do vi, kujdes, do vi një investitor, start-upesh, i cili e përsëris, ka në dispozicion miliona euro për të investuar për shpikjen tuaj të shekullit. Falë, shpikjen e gjenë vetë, që kena po? Asu nuk e ti qa shpikjen keni bërë, po ju e keni bërë. Miliona euro. Bëhet fjalë për dikutët 480 milion dolarë, bëzga boj, ose euro. Ju jeni edhe kujdes, por është shumë e rëndësishme takimi i parë, prezantimi, një gotë verë, nuk e di, ta prisim mirë të vini në sy, e kuptoni vetë. Jepini një birpeja, më thënë, i tini vetë, hajde. Qor vjenë, dhe sa do të vitur janë? Largoje, pastroje komodinën! O turje, dhe sa do të vi? Pastroje shpinë! A kemi gota verë, Rixiana, po të ajdim gota ujë. Po marë plurat! Të ajdim në gotë ujë, se s'kemi gota verë, më duket. Se s'kemi rrugicë të dera! Nuk e di se s'kemi rrugicë të dera, plak. Jelë parfum! Dë gjovë lajnë të, ndej. Visjan, o Visjan.
duhet jemi super të përqendruar. Kemi bërë shpikjen e shekullit, mos e na iki koci shans të keqë vëllai. Po, çka kemi shpikur? Është miliarder. Kemi shpikur? Çka kemi shpikur? Do nuk e di, do të them. E gjem rrugës, e gjem rrugën. Çka kemi shpikur? Çka kemi shpikur? Çfarë mund t'i ofrojmë ne për të pirë atij? Një birë peja. Birë peja super. Super. Po pse hape ka shpejt po? Ta lëm gati kështu si zotrinj. U se kjo ka nevojë ta roset çik. Është shumë e shishme kur e roset. Ja di me kujdes. A thua është e mirë? A thua i pëlqen? Më mira në botë morbur. Ashtu ë? Është birë nga peja. E ke parë si janë femrat nga peja? Këtë birën pinë ato gocat nga peja. Po e mora vesh mo. Fal, a mund t'ja lëm aty? Po. Apo t'ja sjellim kur të vi? Jo more, ja lëm aty direkt, s'ta gjigati. Lëm aty ta gjigati. Ta gjigati. A ta provoj mirë, se mbas se si pëlqen ta provoj. Shh, ju lej, pëlqen, i pëlqen. Dal mbushim një gotë tjetër. Sa kemi për kështu. Ha, mirë është fshija te kupive. Mirë, shumë mirë. Mos ta provoj ai. Ë? Fshija ti, ulo aty. Jo më mirë është, jo mos çka keqe. Jo, çka vërtet e mirë po. Unë jam i sigurt që do i pëlqej. Provoj her. Po kjo është më mirë normal. Ka rom vërtet mirë. Ma, si duket? Vërë të pak? E ndjenë shkumën? Përvoje. Dje, atë, Maltin, si që vetë. Elbin. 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 Tani, do i përqej mira, po jo se kam e me rakë vasa. Këta miliarderat i mërë e këto gjera, po si përqej mira, bas, e unë basin të vanë. Së kam gjuar këtë të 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 provuara, keni provuar 12 shishe birë, po bje tera. Jull, jesi përmarës dhe gjuetar shpikjes, të ka intriguar shumë zbulimi djembe dhe ka ardhë të të gjosh prezentimin e tyre. Erdi, erdi. Urdhëroni. Ju shëndetje, si jeni mirë? Mirë se erdhët zotri. Si jeni? Mirë? Si kalut? Visjani. Unë jam zoti Visjan. Po. Jam Labërdogu i këtij. Labërdogu jam unë. Kush on? Zoti Labërdog jam unë që po pris. Është ky zoti Labrador, mor, ignorant. Si? Labrador. Jo Labrador, jo. Labërdog. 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 Zoti Bulldog. Uri zotri, zoti Satam. Zoti Labërdog, Labërdog. Kemi një gorë bit peja, një gorë bit... Gotë bir, gotë bir. Gotë bir peja vetë për ju. Mirë se erdhët zoti... Zuar, zuar. Atere. Zuar djema, zuar zoti Lapustin. E shof që qenë keni të lumdur sot knashur. Po shumë. Keni bërë në një pun? Keni bërë shumë pun. Aha. Keni bërë në gjonje. Kam një dajo. Po? Qaka? Kemi bërë një shpikje, le Dajon, se Dajua është Terezit tjerë. Zoti Pitbull. Zoti Labërdog. Jo Pitbull. Si e keni më falë? Falë, pse e një këshu si kur po derdheni? Jo, në falë, si e kemi... Labërdog! Labërdog. Po, zoti Labërdog është mbi emri. Mbi emri, Labërdog pa tjetër. Po emri si e geni? Kull flast. Qa ka ma kull flast Labërdog? Falë, mund të di se unë për prandaj erda, të di diçka për shpikjen tuaj. Zoti Lapostil? Corn Flakes Labrador mërë të fratë. Zoti Labërdog. Po emrin mërë emrin. Ma e menë mo emrin. Se i flasë. Më falë, mos të nga të lëmë emrat, sepse emrat janë element. Emrat janë detaj. Të lutëm, mos të rëjë shoku im. Vazhdo, va. Shpikja që kemi bërë neve, zotit që është kryesorja që ne kërkojmë të kjuve, që ju të blini, ne kemi bërë një shpike cilën kolegu im e ka bërë me shumë pasion, e ka bërë me shumë dedikim, me dedikim, dedikim! Dedikim. Dedikim. Dedikim
Që dhe, është dashuri, është një shpikë për kosin, një makineri. Po. Që prodhon. Jo, jo, kemi bërë një motor me kos. Po. Motor që punon me kos. Sa ofroni ju? Fantastike. Për këtë motor. Se është 8 milion euro investimi, e kuptova apo jo? Aman, ai çika ato lekët e vdiqet. Jo, ta dim si funksionon do. Po. Si funksionon motori me kos? E shpjegon kolegu im. Ta shpjegojmë fare, është thjesht fare. Fastly. Kemi një do kënaqeni nga ky investim, sepse nuk ka bërë njerëj shpije në planet si kjo zoti Labrador. Jo. Labrador. Emoç. Vari leshtë. Jo, është keq kuptim. Jo. Vari leshtë e ka në kuptimin që o sa i mollë që jeni. Jo, ka që ke leshtë të susit varë. Më të gjo. Kusho. Ta shi, kemi motor me kosë. Është motor normal, papaq. I vë nga mbra ba një kështë si tip zgare, që mban nga 20 gota kosë. E, ypën edhe delë për lagje. Si shtot kjerë i ui, ti thua, ajde kosë, ajde kosë. Motor me kosë. Zoti shkëtë falë, po kjo qa ka kjo? Punon me kosë dhe kjo? Ha? Jo. Ta shtje edhe njerë. Për qekin i te për skandalos dhe jërë, adhe 8 milion e euro të mija harrojni, do më thë. E kemi nga emocion. Do t'ju ajepja pëshu për tender, pa tender farë, do më thë, me progurim drejt për drejt. Por, e kemi nga emocionet, zotri, na falin që jemi dhe mërë. Se mërë, zoti Zaganjori, mërë. Jo, Zaganjori, mërë, labërdog. Në falë, qëpish. Dhe ta që unë po largohëm, ju të dy t'i arroni leket, mirë pafshim, ja kalofshim mirë. T'i arrojim leket, ne? Po, t'i arroni leket, me e që ulari. Me e që zotri, në publicitet, rikëthemi pas pakët. Kujte, sa e që për një shpike, mos pini. Zotrinu rikyem në teatrin e televizionit Klan me të atërkitet e portat të publikut. Presim në skemë subin. Qeni? Atere, Cubi. Se jesi i mërzitur? O, Cubi, më dëgjoj me vëmendje. Më pa me inat, më ture. Kusht të pa me inat? Ja, kjo këtu. Se di se shka, ka në i kuj me mua, mos e diskuta. Më dëgjoj me vëmendje, martesa jote me Julin ka shkuar aty ku zban më. Akoma? Po. Bo, është ora... është ora 5 e mëngjesit. 5 e mëngjesit dhe ai palo burë s'ka ardha koma në shpi. Ju lutëm regjia, ju ulim dritat se është vonë. Ju ulim dritat, është natën vonë. Dhe ti tani ke menduar që ti bësh një rengë këti palo buri. Në regull. Ora është 5 e mëngjesit. Juli, marrëdhënia jote bashkëtorë është në fije të perit, po kthehesh në shtëpi në 5 e mëngjesit. Bën mirë të justifikosh siç duhet. Qedu po, qas gjë, për i kështë këtë i në bajo? Hajde këtu. Qa keme, qa nas gjëmë, qa ke që i fletme? Qa ka mu? Se e zgjume, qa keme? Hajde këtu, lëri dënglat, hajde këtu. Sa e ke orën? Ora 5, po pra, ku ishte dhe rritani? Isha dhe në Tropoj. Tropoj? Qa bërë në Tropoj ti? U hapë marketi ria në market, shkove që këtë atje. Lëri më, lëri dënglat, po hajde këtu. Jo, po, marketu hape vërdej, po... E di që është hapur, po hajde këtu. E, mirë, okej. Se më dzive jetën. Kisha punë. Qfar punë e kishe, pra? Këtë po temë, hajde këtu. Ke dal nga shpia që djenë orën 9 të darkës, ora 5 mëngjesit. Ku ishe? Lere, Tropoj, lere. Am ke thënë mos vivon? Am ke thënë? Po, të kam thënë. Po, hemo, vjetë mo herë së në orën 5 mëngjesit, po. Erdo mo herë, po. Lere, këto gjash pa i qek, mërë tunin djeli. Ta shkrive me këto batutat edhe me këto humorin tënë. Ta shi ku ishe, po të them,
dhe po të paralajmëroj do ikin nga shtëpia. Gjërat i kam bërë gati. Ku do ishte? Do iki, do ikit e mamaja. Jo, do ikit, do ta bëjmë të bisedë tani, më thaj ku ishe. Po s'kam qenë as i vend, o, në të shinorën 9, shkum për kalqeto me pirën. 9? 9? Okej, 9, po deri sa? 9 deri 11. Kalqeto, me pirën. Kalqeto me pirën, fut e bjerë. Fut e bjerë piro, kalqeto. Që e të bo? Do marri pirën. Jo, pës do marri pirën, s'ora 5. Po jo, po ta pjesim njerë, se të shi. S'ora 5, do marri pirën. Se mos ta marrim ta pyesim mirë. O Piro, Piro, sportet nuk janë pika jote e fortë. Të kam një muhabet. 9-11. Kalçeto. Qa kini më vla, ora 5 e mëngjesit, jeni të rezimu. Ske e fajë mërë qeshë, se që ke bo si dhurat dhe vitit rime. Një legoj, një legoj. O Piro, shiko të të bëj një pyetje onë ti. Kur ke luajtur kalçeto për herë të fundit? Ku mbaj me tu, moj motër, unë po bej që 13 vjeç mund kem qënë. Ishim 11 veta, unë dam 5-5 edhe filluan po luan. Piro, që shkjo 11 veta 5-5, po, se si kur s'del mi logaria? Unë isha topi, 5 këtej, 5 andej, unë dam 5-5. Qa tere s'kam prekin me top me top. Zdekshë, më se kap zvitin e ri. Mirë, mirë, falem derit, na falë që të shetsu, na falë, na falë, i të gjithu. Aj, zdekshë, zdekshë. Ha, qa ka? Ha, qa ka? 9-11, nej, se kalqeto, hajde se po i quajmë kalqeto. Edhe jenë, falë, edhe jenë, të thash, nuk thash i kam lujt me pirën. Po qfar? Thash isha me pirën. Po qfar bënd të pirën? Pirën nuk po lujt, e ishte aty. Bënd të regat se pompom nga ato. Tha, na jepi një, na jepi një A. Tha, na jepi një Y. Ashtë dy zanore rjesht do këtë lujt mendsh. E si dham, as i gërm, fare. E, këshu pas ta e lam, fare. E më mirë në reguja, po e hak të ma bene. Jo, po pas orës 11 ku ishe? Pas orës 11 ku ishe? Isha për darkme. Për darkme, kë ishe për darkme? Po feston të ditë linjën Egi me. Egi? Po se ma mendi Egi, feston të ditë linjën me. Zdi gjumë, se s'mëftoj muaja? Po s'tëftoj, po di gjumë, se s'tëftoj të një, sigur, dhe se di. Po dhe të marim njërë? Po mos i mërë më njërë në telefon se ka punë në vetë. Po jo më do të mari, sio, do të marim. U grifsh. Se s'mëftoj muaj për të finjë? Po s'tëftoj, di gjumë, se s'tëftoj, ishte vetëm cunash. Egi, më falë, se të dua pak në shpi, të lutem, kam një problem. Okej, hajnë. Egi, ti e gaporja dhe shoku i Egi. Ora 5, kanë fajë. Qep e gojën. Ora 5. Qep e gojën. I torturove njerëzit, hongër të rejtë. O, e glej. O, na falë se të zgjua, me dim. Hajde pak të lute. Ego. Amo, Egi, si e? Na falë se të zgjua, më dhe i e këshu për gjumë është komplet. Më falë të të bëjnë një pyetje. Kure kishe ditë lindje ti, Egi? Korik. Qarë bënë më? Se më duke sikur i kështë e shu e lapat. Qfar, jo lapat, lapat i kemi reguluar. Në korik, tha i dit lindjen. Në korik e di? Ha? E festum. Ha? Qiko, kisha dit lindjen në korik? Po, e kisha. Kaloj vera. U mora me fëmijët, ishte nusja gjajës, erdi tezja nga Amerika, kisha halle probleme familjarë, dyva me boje e këto, e festuam që parë. Ja, festuam që parë, so se së mëftove dhe mua ti. Po, po ishte... Se nuk mëftoj edhe mua i për diki. Asë nuk e ka dash bytha të fështoj, të stiu! Dhe gjurë këshu! Miro, Egi, mirë, falem derit, në ndimove shumë me gjitha gjëra që në the. Mund të shkosh të flesh, natë në mirë. Natë në mirë, Egi. Jo, natë... Ike, ike. Zemër, a dhe shkojmë të kurvati? Po thash një shiko, me pirën, me egin, ditinjën, s'ka në gjahaj. Okej, një sekundë. Në qfarë ore më thejshë me egin? Një mëtë me një. Një mëdhjetë me një, më falë, po një me tre, një, se i thonë ora pes të ashti. Një me tre, tre me pes. O, prija, prija, se s'ta thashëm të? S'ta thashëm të? E, gomorë, gomorë. Po gomarë, sigurisht. O, gomorë, një me tre me visianin. E u bom bashk, i kemi futëm nga i kafe, se u deshte mas lindjes, që që hongërëm shumë. Kafe me visiani me tre. Ose merë visiani. Jo, nuk do të s'poj marë visiani. Nuk ka problem. Kafe, që shkjo kafe një me tret natës, nuk e shtëpiti, nuk ka shtëpi visiani. Pa e do robi i kafe shkurte, po sigurisht pra e do robi. Visian, ti e shoku më i ngushti ullit, në të mirë dhe në të keqë. Visian, që është vonë, po të dua pak në shtëpi.
Se këtu tani, o unë, o ti. O unë, o ti në këtë shtëpi. Visjan. O, Cubi, o, me lale. Si e, Visjan? Mirë, jam lartë, jam lartë, jam një. Jam një qorë. Ej. Jam... Më falë të të bëj një pyetje. Ne... Ku ishit ju? Nxorëm sytë, një... Jo, moj, jo, moj, që të bë? Po qaj të gjithë të ti, ore, qëfar të gjithë të ti? Afrova, et. Një sekund, o Julian. Apo di qënë ti këtë qa përstot? Apo tja, jem të rezitja. Po i shpegoj kësaj gocës, plak. Qa po i shpegoj? Si gocës, jam gocës, unë po të pjesë ku ishit ju dhe. Unë dhe Juli. Po, po dhe Juli. Po, dhonim gjiro. Gjiro. Edhe një ti fut një dopjo. Kafe. Dopjo kafe. Jo, mërë dhe, mërë. A, jo dopjo kafe. Qaj të bolë, faj, i sekund. O, Julio, e ke besit mi thush me fjallë plak se s'poj të... O, mo, kështë, se trash, mo, burë. Ose, aje, po, kalzojmë të vërtetën, tregojmë që ishim kalqeto me Piron. Iko Piron shkum të Ege se kishë fisu t'i lijen se kishë të nërën e motër e vla. I kishë të në Amerikë se festoj të të korik. Po, tregojmë të vërtetën, tregojmë. Pasaj dolem bashkë dhe pim një kafe. Tregojmë të vërtetën se ta alashtë në mraqë. Lere, se mora vesh të vërtetën, Julian. Jam dakord me parafojtësën, dhe më. Po, shumë dakord, e ti mund t'i ikësh. E mora vesh të vërtetën. Tim gënjen, edhe kjo pun ka marrë fund. Ne të dy do t'japim fund dhe unë do marrë fëmijët edhe do iki në shtëpi tek mamaja ime. Prit, moj, prit një sekund, se i e krejt gabim për zotin. Se? Të thash me, falj, një mëdhe me, nëndë me një mëdhe me Piron, a shumë me atë ikin dhe të shimë me Visjan. Ora, pes i mëngjesit. Urdo? Pes i mëngjesit, ore. 3 me 5, si kusht të deli logaria. Ku ishe? Po iki, po iki, jo! Isha me Albanon me, paro, po është idiot faraj, se nga që është idiot në nga mëndja. Shiko, se pim kafe me këte Visjanin, tha hajde shkojmë hamë nga i pache. Edhe shkojmë të kjo pache a këtu është një zgë që e din Albanoa, edhe kemi ngrën 22 pache. 19 me tru, 2 me këmbë. Jo, ma jo, ku i futet i 22 pache? Ku i futa? Kështu me. A, kështu, a? Edhe e, a ti si jam të ashe? Jam gati. Për qumë. Gati për qumë. Ej, përse pa që te, përse merë, se shëra pesë. Kë? Jam gati për... Po pra ti vazhdo, shkofli. Oke, jo shkofli, hajde dhe ti me ma. Jo, jo, po jo, do marim Albano njëherë. Ta pyesim si ishte paqja. Alo? Alo. O, Albano. Albano, ti gënje me shumë se që duhet. Gruaja Julit. E dimo të subi se më del numërin celular. Shkemi, Cubi, si e? Kesh jam, jam shumë kesh, Albano, dhe me zipon baj veten. Se më, qa ke? Ti lëm lafet dhe të dalim në tem, a ke qënë sot me Julin ti? Ape, vavuqë, a vavuqë. Po. Po? U takuam, u takuam nga ora nëndë pacerek, se nëndë këshin me një kalqeto me Piron. Po, vetëm në kalqeto ishit, po pastaj? Jo, në bas kalqetos, kalqeto në këshim sa për këshu, filim. Bas kalqetos, da kështë deftuar Egi, ze kishtë atë festën e ditë lindjes. Egi e ka në korik, në fatë, në balaj, po. Kishtë ca probleme jo nëna, jo motra, ljus, shpinu, morë me familjen, edhe bëm da një djetor, ku të vlajnë. Aha. Po pastaj, qëfar bët ju? Ikët në përshpira, beso, jo, u shpërnda. Jo, në bas kalqetos, një sekund. Po. Bas kalqetos, prej se kam shënuar tu. Bas kalqetos, kam kuat Visjanin dhe vramja 27.000, u knaqem. Këshim ko pa u ashur me Visjanin, pa u mbledhur. Ta kuat Visjanin, aha. Kim kafe. Aha. Po pasaj me siguri këtë në shpise, ora 5.00. Jo, që shë vërteta Visjanin iku, nërsa unë me Juli nga që pim pak dhe ditë tindja. Pim edhe nga një teket, se më vërteta në aty me kafe Visjanin, i thash Juli, Gjovajni, i thash. Ajde, ikim i fusim nga i pache dhe kemi ngërën tekstualisht 22 pache. Në me në duke, dhe me në duke, dhe me në duke. Sa në 22 pache, e? Edhe i thash, bas pacheve i thash, Juli, shpirti vlajt, këto pache dhe ranën. Ajde, rim të shpia ime me që kam duha për 5 minuta, pishe edhe ti një këshu një soda, i thash të tretet pak, se gjithë të pache, gjithë të këshu e kupton vlajnë, edhe? Aha, edhe? Edhe u shtri pak i shkreti këtu tani. Tani, po do ti e zgjoju, da ja pun telefon, bo lese ka të gjumi. Si ishte kjo e fundit, Albano, më falë se nuk dëgjova mirë. Sa piu sot, nësa filloj tretis, edhe ca nga ushqimi, ca nga pje, ka të gjumi këtu në divane. E ka të gjumi në divane? Nga, dëgjue sigurët, dëgjue. O, Albano,
Kush je ti aty me cubin mër? Kush je ti mër me nusën e shokut tim? O Alban, o trap, o trap, o trap, jam Juli ma, jam Juli ma, gomar, o gomar. O Juli, qomër, se kush ishte me gruan të nda ty në shpi, o Juli, qomër. Alban, o nga të mirë falemderit për të gjitha gjërat që na the, na knaqe. O Juli, qomër, se shirë zotë Juli, të shpja ote. Gjullet. Se së vjen tërë? Ha? Gjithë kjo histori e sajuar, ha? Çdo gjë do me thënë këshu me detaje, kishtë mësuar për mëndësh Albano. Gjithë gënje e shtratë tua, ha? Jo, është mashtru zvete. A i? Po mirë, se kotë tashi. Në regullë e mora vesh gjithë historin. Po 5-6. 5-6? Ora i 6. Po ty i debileti. Se? Po kam një orë të së qarë u ty, mi jam këtu 5-6. Aaa, po na bëndë humor tashi dhe ironi dhe të sarkazma të tua. Jo pra, unë po iki në shtëpi, do shiti gjitha mashtrime, jo do iki tek mamaja ime, do iki tek mamaja ime. Po shkon më se shvonë, më shora 6.000 dhe e më të rezi. Vonë dhe shpirt, po jo, më herët se kash, sa ka martur një ndjeli si harove ti, jo më shpirt. Që kujtes me krater tjetër, Julian Deda. Tubi, hajte i në skenë, hajte tubi, na i këtë dhe magnifesin, vërit e vëndin, hajte në skenë edhe Visjani, edhe Egi dhe Albano, hajte një. E do një, Julian? Po, fëmdesh, fëmdesh. Vendosi aty ato. Fëmdesh, fëmdesh. Ajdeni, Albano, të lutë e mullu të kontu ku verdh. Ndërkoj ju të tjerët, sa jo i të divani. E, teta, I got you. Visjan, më digjojnë me vëmëndje tani, që sjeroj se për qëfar bëhet fjallë. Atere, si që dini, në janar lotët mbyllen. Dhe rjedhimisht, psikolog të ndryshën ka filluar e kanë këtyre në biznes, një ndërti Albano, ku presi njërës të cilët janë me trauma nga lotët. Përkatësish, Visjan, Juli, Cubi dhe Egi, ju jeni këtu për këtë arsye, ndërko psikologu është Albano Bogdo. D'akord? Filoj. Si jeni mirë? Ajde, psikologa, ajde. Albano, drejto e seancën si gjithi ti. Atere, mirë se erdhët. Juli, të ka kapluar një nostalgje madhe, Juli. Më të shihni si një vënd. Të shenjë, ose nuk e di se çfarë. Tu është një vend ku mund të ndani dhe të flisni çdo ndjenjë që keni mbi lotën. Qartë. Më jep një stilo rap, të lutem, ma kalo pak? Po, urdhë. Urdhë, fillo. Përshëndetje zoti psikolog, përshëndetje gjithëve të pranishëmve që na ndoqin në daqën. Unë kam emrin Julian Deda. Dhe të them drejten, jam 37 vjeç, mos të gënjej fare. Dhe them drejten, kam 3 ditë pa bërë asgjë, domethënë. 3 ditë, 12 orë, pandim. Ishte celulari që e kësha lënë të futbolist e 4. Kishë bërë golin të ri.
ke qenë ato vitet që ju janë kategorinë e dytë. Duke u ngritur, disa psikolog bërë një tën, ja anulloj golin. Pastaj, s'pa mbarua gllup, ja futi prapë gol tjetër. O, zot, sa u knaqa. Më tha mu, ku po shkon, më tha mu. Po iki, thashtë, marrë lekët. Thanks for sharing. Ajo më tha pastaj, ku shkon ti e qelpsir ti e, o zidh mes meje dhe interit, mes meje dhe skedinave. I thash, më lërta shire këtë skedinit, thash. Edhe zgjodha skedinat. Thanks for sharing. Dhe kam, që nga mosha 17 dhe në 37, që fleme në gatomun. Thanks for sharing. Visjan, po ajote tashme nuk di me së të mbushet. Përshëndetje gjithve, përshëndetje. Unë jam Vian Uenaj, jam 31 vjeç dhe kam 10 vite lotomanjak. Atëherë jeta ime ka kaluar një koklavitje tepër të mërshme. Jam shumë i tensionuar dhe i pikëlluar. Kam filluar dalë 8:30 nga shtëpia dhe rri rrugëve deri në 10:30 se më është bërë refleks. Instinkt. Dhe jam shumë i ndinjuar. Po tani, zotri, zoti psikolog, ku ti lej lekët? Çfarë të bëj? Të blej buk me lekët? Të blej makin? Ti ki me pushime me këta këlle? Djale grua, sa saj palacu gru, zdi me gatu. Ku ti lej lekët? Zoti psikolog, kemi të indinjuar, zdi më si të shpërthejmë. Ku ti lej? Kishte lezet kur ishe në lulloto. Me cunat aty, me lonin, me tikun, me cikun, me dzakun, me cekun, me cekun, me pekun, me lakun, me pakun, me dzakun. Rini aty, porostiste daku suflaqe, njoni suflaqe me qep, tjetër mish patate sa cikosu. Tjetër i thoshte, o plak bëj vetëm pitën, bosh. Aty me cunat njitë e njitë, o plak. Qa të bëjmë të shime, ku janë nacut, mërë nacut? Ku është loto, televizori i modhë plazmët që shef topin që të vjenë fight definition fëtyrë? Të vjesh shako, ke dy liveshit, më lalë. Gëlbaza e shakës që të vjenë si një puthje e Zeusit fëtyrë. Pëndit. Unë, ka, ju lutem shumë, i bëj thirrja, keni kamera këtu? Po, kemi nëndë, sot. I bëj thirrja ti, zotit kërministër, zotit Edi Rama! Apelotë, lore! Apelotë, me burë. Mosë bëmë qafsh mu. Të rrëtë kisha lagjit sorelin. Falim dhejtë, se jam shumë në që nusë më dalim fjallet. Thanks for sharing. Shire. Fal, mund të flisi edhe ullur, s'ka problem. Ja, po së punon se është me okay. Valbërkëthimi. Përshëndetje, unë jam Egi Higjenës. Në fillim i erë, që qyrt modhit zot, që po ne i myllin këto lotot, se ne e kanë qa trapin mjes drejt darë. Që qyrt modhit zot. Shqyrt modhit zot. E morën vesh, e morën vesh. Se jo mi detyru me ne gjithë ditën e për loto. Gjithë ditën. Se rrin shokët, ju së lujnë eshe unë. A kuptoni? Se mu së më plas bytha fare. Unë ledzoj atë suplementin unë grua, ja? Dhe shokët e mija të rrin gjithë kohës. Dhe sa erë bëhet gol. Më thonë shu gol. Te veshi. Dhe amon kur po i myllin këto lotot. Më kur po i myllin. Do i mbyllim, mos bërtit. Po fal... të them dhe unë, pra po më bëjnë gol. Dhe nuk mune me e myll dot. Kur do t'i myllin dot? A dhe gjon mua që se po the pse përtit, mas e do i mbyllim. I myllin dhe bilardot. Edhe bilardot t'i myllim. O tjerë qanë vesh, po i do i mbyllim. E të pra me rati mërte, për shkerë. Se bëjnë shumë shumë. Zotri, zotri. Gol, thosh. Myllin gjitha. Ja kanë qata ullë i fila. E mylla. Që nga i dëmtuar në vesh. Kaq, kisha, kaq. Atere, ju zonju, zonj. Po, atere, unë jam Cubi. Kush?
Cubi. Keni ardhë në emër të burrit? Jo, jam unë. Ah, okay, ju kërkoj ndihmë, kërkoj ndihmë. Jo, okay, s'ka problem. Unë sinqerisht jam shumë e mërzitur nga mbyllja e lotove, sepse na ka zënë halli. E kuptoj. Unë për shembull kisha një orar të ditës që rria me brek nëpër shtëpi. Normale, se çdo njeri tash i dilja nga dushi, la kur ish për shefin tim. Po tash nuk ç'a ore tamam? Gjithë ditën unë dush, dil me brek, hyr, dil, isha për shefin tim. Tani problemi im është ky, mor zotri. Nuk dal dot më. Po pse, çfarë ka ndodhur? Po ri burri po në shtëpi. Po të vjen turm nga burri ti? Po sigurisht mërti, unë jam suar që të ri vetëm, që shky tash i ri burri brënda në shtëpi. Pastaj, nuk e kam edhe këtu problem, kam edhe i problem tjetër shumë të madhë. Po nuk fut zot një dashnor brënda në shtëpi tani. Gela pa dashnor. Shkëm geli burri brënda. Rinte të pak në ajë në loto, shtinte ditën, ajë baba, ajë gole andej, babu unë, sa driu këtej. Fut ajë në port, andej, fut këtej, sa driu në port. E kupton qa bëja, me dy porta i lozit dhe ju si ndeshja, apo me te? Ore, dy dhe tre, edhe tre porta. Isha i gashme, po ishte njerë sa driu e njerë ka driu e njerë nazmiu e njerë saliu e njerë asbiu. Atere. Procesi i lënjes së bigjozit është një proces i dhimbshëm dhe do kohë. Të gjithë do vuani shumë. Por ka metodë alternative. Se si varësia ndaj alkoolit, nuk lihet më një herë. Është si varësia ndaj heroinës, nuk lihet më një herë. Do medikamente përkatëse, do gjëra. Për shembull, në që se mund të afroheni pak dhe ju, zotri, afroheni pak. Për shëmbull. Sa mire të gjove këte. Pash gestikulacionin. Bravo, mirë. Po. Për shëmbull, ka metoda alternative. Njëra prej të cilave është shumë e njohur, është metoda e letrave. Për të lënë bigjozin. Dhe për shëmbull, funksionon këshu. Merë një letër ti, jo kështë gjollë nuk quhet, një letër ju, një letër ju, një letër ju, dhe një letër unë të hapur. Ta shi ju meni nga dy të hapura, e kupton? Op, ndërsa unë njërën e kam të mbyllur. Këtu je blackjack, fiton, po di kështë e vën 10.000 lek, po si ti si ke vën, që s'po ti të vën. Nga birët, ju një jo, ju një tjerët, do me thënë ta shi që të beti interesant dhe kjo dhe ta mbulloshat të ngërqin e bigjozit, dhe me thëmë mund të vini gjdo të shtungru të unë, dhe ja, duhet të vesh kush vete 21 pik. Shiko kush e bukura e lojës, e unë kam një letër të apër, një të mjullë dhe ti se di qa kam. Vëj 10.000 lek dhe kërkon letër, po vajte, dhe me thëmë do të si të vesh 21. E ku do më bushe. A do letër apo jo? A do letër? Ore, vesit del me shpirtin, vesit del me shpirtin edhe të psikologu, u këthive në Black Check, publicitet, rikëthevi pas pak në Duplex. Unë i këthujem sërish të teatrin e televizionit Kran të nderuar miq, dëtuar të rëkitet e portat të publikut, presim Baba Juli. Hajde Juli, i veshur si Baba Gjysh. Oke, Juli, ullu të... Oh, oh, oh! Ullu të... Gjithë mund më shduk budalëk kërë roli këti përfëqysh, nuk e ditë. Po që të të shetë? Ne? Oh, oke, ullu pozicionovë aty. Po, përë, mërë që kja stegu. Mirë, ka marrë mirë, e? Ska gjë, vazhdojnë ju, vazhdojnë. Atere, Juli, më lërë të shpjegoj, e bën këtë punë në halli, e bën këtë punë në lekë. Të kanë vënë aty të tegu, që të rishë edhe presësh... Por nuk do presësh kalamaj, do presësh njërës të rritur. Për e rështë parë, do vinë të rriturit, dhe të rriturit do të thonë ato të shirat të fyë. Këta të rriturit vinë me lek në dorë, apo këshu? Atë, si pas rastit. Okej? Që unë i bëjmë e dorë gosës mami. Andrea, të duhet të ndërtosh një Baba Gjysh bore, por të duhet dhe ndima e Baba Gjyshit vitit 3. Që si qesh? O Baba Gjyshi! O Baba Gjyshi! Ajde mërë gëmar, ajde. Jash, po bje borë Baba Gjyshi. Qika? Po bje borë, po kësë është borë mërë të keqen Baba Gjyshi. Kjo është buk pesh mërë debil, o debil. Ti se ndjenë që nuk është eftot?
Mirë, babagjyshi po jashtë, po bie borë, gjithsesi po, unë se merja do të se më shkrijeje dhe të erdha kështu. Tani të lutem, do vishte më ndihmosh do të se të bëjmë një burpe bore? Jo, sot, do vishë javës tjetër vaj. Po javës tjetër në basë shkrinë të bora, babagjyshi. Po mi hajde javë në dytë gushtit, e ke fix. Atere ka shkrirë, babagjyshi. O sa i qutë që i keti... Mirë, të lutem, mos më ndihmo se ta bëjmë e shokët, po të të kërkoj diçka? Na duhet një karot për babagjyshin, për burën e borës. Një karot? Po. Ja, po shuj, një karot për plakun e të borës. Do ma sjellësh? Do ta sjell, tjetër që do. Shumë faleminderit. Ka që? Tjetër, tjetër, me që më thej atëre, e diçke, më sill dy karota që ti vëm dhe undën. Do mi sjellë babagjyshin? Po këtheri këshu atë dhe e shumë të aty. Pa mi silë dy karot. Higërë, higërë. Pa mi silë o baba gjyshi. Ere. Eliona, qëllimi justifikon mjetet e Eliona. Bëj gjithë shka të arishat e qëto. Do dhe njësoj karotat. Përshëndetje. Si jeni, mirë? Mirë, si kalove. Po, ulluni, ulluni. Po, më fani, ju... Ulluni diku. Po, pa tjetër, pa tjetër. Unë vdes për këto njerëzit me uniform. O, vdicja dhe unë për këto njerëzit me uniform. Sa më përqe kjo kapuqi, kjo mjekra, këshu është... E di, unë vërte nuk jam zjafigës, por... Kam uniform vëtë kushje, vëtë bardhë. Shumë, bëj bukë, shumë. Dë gjo... Më the që i punësuar këtu, apo jo? Po, në kanë punësuar... Oke, super, super, se në fakt, duat të të kërkoj diçka, po së... Ti të kërkosh? Ti, mos kërko, ti mere zë stëm gjo! Mos kërko fare, qarë të duash ti, po, qarë të duash ti? Në fakt, se e kam qik me siklet të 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 them... Qarë do, folje, folje, se s'ka njëri, folje. Oke, shiko, unë kërkoj vetëm 2 orë nga jeta juaj. 2 orë? Ja, mua 10 minuta mjaftoj, s'ka problem. Jo, jo, për mua... 10 minuta me 10 minuta, që këtë gjarë, 5 fare, o, fare për 2 minuta. Dë gjo, mua nuk më mjaftojnë 5 minuta, unë kërkoj një 2 orësh, nga ora 10 dhe 12 e darkës, dhe ishte perfekt për mua. Po, mirë, më izëm, vetëm e qikë më letë, se jemi plak njeri, e këmë 2 orë... Falënderit ty, falënderit ati lartë, falënderit... Jo, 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 më falë! Falënderit plako! Jo, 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 më falë, duhet temë, unë ty falënderit nëse pranon që të vishë. E, po falë, po unë jam drejt, nuk jam nga ta, si s'do pranë, po si s'do pranë, që s'ke falënderit? A është dhe tyra është do mashku dhe tjetë aty ku kërkoni juve. Një shumë i si, otë që më falënderit shumë. Unë grite? Po, ja, urdhëro dhe këto 200 euro... Dhe? O, vajzë, nuk jam zhigolo me vajzë, vi falas, vi palek, vi palek, palek. Nuk jam zhigolo. Qar... Nuk kam problem. O, baba gjysh gomarë, qa po thua, mëre? Am thet vi, me vëzdu lek, du të vi. Po pra po të vish, me këto lek që të dasht i blesht sa lodran shokve të nipit, se do vinte shpia dhe të vish në orën 10 me 12, bësh pak humor, argëtim, pra ta, që shkjo? Qa është kjo si jam qikolo, jam qikolo, qa po thua, mëre? A je gomara, mu je baba gjysh. Jo, me si jam gomara, jam normal, erdhe u lek tu. Mëre, ti dasht për nipi, po të tem, but, uaj, lëre fare, ti qike gomara, qa qa baba gjysh që nge ti, mëre. Hik, mëre, qyshe, o, më marsh pleshtat mua, bra. Një tjetra ullet këtu, do vishja 2 orë, pas e thoti du për nipin. Ej, zoti më... Visjan, edhe Joni Minjoni ka... Falë, qaka, qaka. U, qyqë! Më falëni se mëra e papritur. Shë ngrije, ngrije. Ngrije, më ngrije. Si ta ngrije, më kam frikë. Përshëndetje. Përshëndetje, si e. Sinim, baba qysh. Mirë, falëndetje. Mirë? Êshtë nësit viktu... Qaj du bo, qaj du bo? Atërë, unë kam ardhur baba gjysh, sepse me thënë drejten jam tepër i pikluar dhe unë nuk jam si gjithë njerëzit e tjerë që kërkojnë gjëra ordinere. Mi, mos lëviz shumë, mos lëviz shumë. Unë me thënë të drejten nuk du iPhone, a tableta, këshu gjëra që kërkojnë njerëzit. Unë kam nevoj për diçka shumë simplicistër te. Urdhëroni edhe njerë? Kam nevoj thjesht për një shpatull të ngrotë ku të mbështetet. Kam nevoj për një dorë të ngrotë... Të të bëj baba gjyshi të një shpatull vici të ashë? Jo, më keq kuptuar. Kam nevoj për një dorë të ngrotë më prek pak pulpër. Kam nevoj për gjërat të tila që janë të ngrota. Ja, nuk bërë, blaj. E po atër, unë prap jam një njëri për ullur dhe jam suar dhe me gjërat të vogla, me thënë drejten, unë edhe mjaftohem me një... Falë, se por është ketë pak, djali, por është ketë. Po mos meni me këto detaje tani. Qartë, qartë. Mjaftohem për mua dhe një kofë shëngrot, të ke cilat të mbështetem,
Si kjo juve, për shembull, një mjek rebardhë ngrohtë e lehtësishme që fiton festat e vitit të ri dhe një këngë e bukur Feliz Navidad. Feliz Navidad. Help! Feliz Navidad. Help! E quello anno è felicità. I wanna wish you a merry Christmas. Ok, djali. Merry Christmas. Djali, se do vritesh, po djali, do vritesh. Se shive sa është. Shiko, edhe unë për këto lloj vrasje që kisha fjalën. Më fal, edhe një pyetje fundit sepse e kam kështu, turnin, kur e lini ju? Të duke ju mos e të vejke, se të kule të si se po i presë të jarës, që këni shumë i grotë. O Turjana, ke njërës normal mrapa? Ke gjithë normal janë, more? Urdo? Ke të gjithë normal janë. Po kështë që normal, kështë që i smur? Egi, ti e SEO, dhe SEO e ti ku qëndron hilja. Hajde tjetëri, hajde. O plaka, të thash normal më burë. Këte. Dishë zërin. O, quni, tu. Dishë zërin, këte. Etë. Ku je, më, ku je? Këtu, djali, këtheu mrapa, këtheu. Këtheu, këtu. Etë drejt. Drejt. Aty ndalo. Majtas, ja. Gjati, bati. Bati. Urdo. A deli qik bo këshu zeno se jam qaf. Fal, a e ke pajdi babajgjys në vidit ri. Ja pra ku jam unë, a dukem, s'dukem. Jo, tjeni tu, së ndu originali. Shiko. Ajo originali vështirë se vjenë, se nuk i apin vizë, kupto? O, nuk pi babagjështë vizit ri drogëra. Vizë, o, jo, vizë për ty, qarë drogë, më të domarë. Mas tra! O, Zeno, hadi qikëtu. Më falë, a të kanë thënë ty, dhe në qësë të kanë thënë për të thënë unë, babagjështë nuk eksiston, o debil. Këtë së e kalemoj me të begjëlti. Unë vjetë i kërkova 1 milion euro për biznes, pap, një dha. Tyë! Mu pra kujtë, ma mëntime, mu! Edhe ka marrë që i këthej mrapë që këta. Nja, dhe i këthej mrapë që. Dhe t'ja hapësh pak? Ja japun. Mirë? Pa mrapë. Ha? Ja japun. Ha? Ja japun, ojale, ja japun. Gjati. Iko t'jali, uuuu, sa tha këj 1 milion? Se o s'ka futi që. O, quri! Ej! E janë qik falso këto plako. E po, babëgjisi falso, me lek falso e to. Pati, dadi. Ej, shret. Arta, baba Dimri, do t'japë që shka majqike. A, mrafi, ja, këtu e ke... Baba Dimri! O, vdek baba Dimri për ju! Baba Dimri! U! A për një meje, baba Dimri. Qa shefti, më, qa shefti? Qa ka për qeshte, lahtarinë se dy njënë? Burdo, he të keqen. Qa do të ju të cilë, baba Dimri, ty? Jo, unë e kam të gjitha, baba Dimri. I ke gjitha? Vesh një gjo, unë më kanë. Hajtë, a e gjenë do të me 5 pytje, për shambull? Me 5 pytje? Po. Po me? Të dashur s'ke. Jo, e kam. A e kekte. Burë, pra. E kam edhe burë, o Juri nuk është këj person, është diçka tjetër, nuk është person, është stand. A Ferrari pra? Jo, e kam të fundit Ferrarin. Jaht, 50 meter? E kam edhe ato, 55 meter. A 55 meter? Po. Avion privat, do? E kam më tja ato, Juli. E pës nuk nga nga i thuj, pra nga ndimoj që këse. Juli, a e ki parasysh, a e dhe na jo që e shty piperin, a jo që e shty piperin kukër, që e bën pluhër, më lire, a pëdin? A pëdin? Po. A për shka? Veq ato nuk e kam. Që është paska të që i bërë piperin? Jo. A për din? Qaja po mungan. A, ko ka me i dhimte. Po mi bërë... Po. Valj, po përse si thua ti që ka blej jatin e këta gjonat...
O ju, Lea, ju normal, për që shumë i thonë në zemër, falim dirit për jahtin, ta shumë ma blenë njësit piperi ta. Po me blevit! Unë me blenë, Aysana. Unë me blevet, Aysana. Po 3.000 lek me bërë, asë 3.000 lek, jo 2.700 lek e kjerë të bërë të luar. Jo, s'ka shant. Arta me blenë, Aysana, s'ka shant. Po mirë atërë, po sakrifikohem unë. Ta blejun, mirë, ta blejun mullinin, je d'akord? Po. Ha? Atë keqen. Hajde, ma blej. Pyet babaqyshi që të pjeton dëshirat. Artari në skjen, artari në skjen. Ashtë desa vet. Ullu të ajo e verdha. Ullu të ke verdha. Okej. Ti gjithmon ke pasu një luft të ashpër në dërmjet Egit. Po. Edhe Andreas. Tani ka ardhur koha që ty një pretendenti tret në loj. A ishi pretendent shumë e fort. O? Po, po, po. Hajde për hajrë. Okej. Isha la javë lejnë bilet që këmë. Jullë dhe Albano, sot kemi një mision të rëndësishëm. Shefi juaj nuk mund të dalë blof. Do dhe në pozicion. O, Turi, po në këto për një, kjo Albano është. Po dhe këto për një. Jo, jo, nuk janë këta, këta janë thjesht bodyguardet e ti. Ju lutem bodyguardet të ashër, ju lutem në qendër të skenes, a mund më vini pak atë... Atë tavolinën dhe dy karigete e larta, të lutëm Albano, mbra pa te e jullë. Pa tjetër, cilën? Jo, jo, ato ku me pëmer Albano, që pëmer Albano. E mirë, ta marri Albano. Aty, aty. Po, po, ndodhe në pozicion, pozicion. Arta ullu ti, urtu, se po vjen shefi këtyre. Okej. Vendosi dy bira peja që të kemi. Kites, bravo. Okej, Albano din brapa atjet e Juli. A Dalandiu. Ma oqin nga pozicioni. Një sekund, se mos ka arm. Ka një arm, po së bëndë. Zoja dhe zotrin, quna po vjen shefi, as ju nuk e tini kushe shefi juaj, por e them unë. A i ka ardhë sot të një takim me Artën, ka ardhë të i fitoj zëmë në asaj, zoja dhe zotrin, Narndoka! Që kemi? Zonju Shelezaj, zotin Doka. A dhe ti e bodyguardia? Jo... Nuk jam bodyguard, ka që nuk jam bodyguard, jam nërë të ndoka. Edhe ti që nke bjonde, nga që nuk je brune. Që nke edhe e gjatë. Po, a e dinë se pse e gjatë? Jo, vala, gjithë kom dash me ditë pse e gjatë. Po, ti e gjatë që nuk je shkurtër. Shumë interesant, si shpjegim. Shef, ishtë në super formë, sot. Me thonë drejta nuk më kishë kundër me në kjo najherë. A e dinë pëse nuk ka shkurtër në mendje? Jo. Sepse je gjatë dhe të ka ngeqë rrugës. I ka me klishë. Qenë kjo shumë i lezetëshëm? Sigurisht jam i lezetëshëm, se nuk jam i pa lezetëshëm. Shefi po te kalon vetën, sot. Po... Në thuan e gjë, Ardan? Heq, vëlla, shumë nëzet këto, a? Po, është nëzet nga që jemi nëzitorë. Se këtë ishte në gorik, do të kishte mëftoft. Qëta shë aja fute këtë, po më do këta? Ja, se në dimër, në ndesim të ngrotin, dhe ngrotë shumë. Në verë, në ndesim kondicionerin, dhe fëtove shumë. Dhe thjeshtë. Qa ka për qeshtë? Super form shefi sot. Pas ka shpikë qatë e reja, këshu me të futur.
Ej, më dëgjon vetëm Nardi tani. Nardi, nëse ke nevojë për ndihmë, mjafton të ngresh dorën dhe të vinë urgjent bodyguardët. Janë të dy me doktoraturë këta. Falso. Po falso ike. Kështu. Më pyet çfarë dorës ka problem? Për shembull, me ta bënë një pyetje më të vështirë, kështu na i san, a je martuar? Jo. Po pse nuk je i martuar? Nuk jam i martuar, se jam tepër për një grua të vetme dhe pak për gjitha gratë e botës. Shefi sot pas ka pirë vitamina. Përgjigje e bukur, fakt. Shef, çon se keni nevojë për titra me vajzën, na thonë. A ta bëj një pyetje tjetër në fakt? Ti për shembull, çka sheh te një vajzë që ta kam për herë të parë? Unë normalisht fokusohem në tre gjëra. Tek cilësia e bisedës, tek temperamenti, tek parakolbi. Edhe të kë mrapa kolbi. A, po të më zako, tërta është të të tre gjëra. A, po, hisë të mbramendin. Me thënë drejten, më përqau shumë sinceritet jëtë. Që do kështë bëti për mua, për shembol? Unë për ty do kisha plësuar 8 pikat e studentave. Do të kisha zhjith edhe probleme në anstirit, protesta. Edhe do të punoja shumë për një Shqiprimet mirë, arta. Wow! Shumë i lezat që mam. Dë gjam. Po... Po për mua do sakrifikoje ti, do një gjopë për shembul. Të gjitha do t'i sakrifikoje për ty. Po më dë gjopë, për shembul, a do më jepje ti mua një nga organet e tuja nëse ta kësha kërkune për transplant, nëse kësha pas nevoj? Minjer. Ty do të afroja... Organin tim me të rëndësishëm. Trurin. Super përgjigja, më ke habit krejt. Nardë, dhe gjëmë. Lëri të gjitha edhe lëri krejt e hajde me mua. Dhe ikim në fund të botës. Ja, i sekund, që e di u këtë shkoni ju. I sekund, shefa, gati. Hola, muchacho! Hola! Hola, muchacho! Hola, muchacho! Hola, muchacho! Hola, muchacho! Hola, muchacho! Hola, në një super performance. Ato i vërtet e vërtjeli me duar të rëpitje. Publicitet, rikëtemi pas pas. Sonja dhe Zotrinu rikëtëm sërish me duar të rëpitje dhe publiku të në teatrin e klanit. I dua gjithë aktorët në skenë. Hajde një Jul Albano Visjani, ullurit e Koltuku, aty ju të tre. Jul Albano Visjani, lutem ju të tre të Koltuku. Ndërko, Egi, Cu, Bjeliona, Arta. Ju rini mbrapa, në cepa, si kur jemi në një lokal, shpërndauni. Ja, por rikëtu, maestro, por rikëtu. Më bëqe kjo veni, nuk e di. Se ju kam pozicionuar kështu. Sepse tani, do jemi në një program televiziv në Top Channel. Është një program që e drejton një vajzë cilën personalisht mendoj që është ndër më të mirat televizion. Ajo është thjesht Jonida Sheu! Me suaren e saj, një duan të rëpjitje, hajde Jonida! Fort, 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 fort!
Ashtu dhe i presim miqit grotne. Për shëndetje. Tani, Joni dhe Dashur, kësaj e ave Suarendo e sjellësh në duplex. Pa. Ata tre aty janë të ftuarit e tu, si pa. Që keti zakon, rrethe ka njerëz që pin për pa. Qefin e tyre, kështu që jepi dhe filloj emisionin, e ke tani situatën ti në dorë. Okay. Po largohem. Okej, okay, faleminderit Turi. Si fillim, t'ju japim të ftuarve nga një gotë verë, si me ndoni? Nga një gotë verë, mi mbrëma, mi shterdhe. Na bënë i raki të vogël shumë, mirë. Raki? Do raki. Lutem, po patë edhe qik salë skosi, që që të raki, do në ndimon të shumë. Do një dhe një tjetër? Zadzic. Edhe zadzic, do një dhe zadzic. Po, me hudra. Që të mos në rritë e tensioni. Raki, zadzic. Më digjon vetëm Jonita. Jonit, tema jote për sot duhet jetë tipike shqiptare. Çdo gjë është e mundur në këtë emision. Okej. Atëherë, me që jemi në suare, unë sot do të kisha dëshirë të flisja. E mirë, mirë, fol, fol, po e shumë fol. Po ja pra po flasën. Po se nga që i the që kisha dëshirë të flisja, thamë një që se ke dëshirë. Po sa filluam pra tani? E, po, po, po. Po prit pra pia të raki, nanja të zëzishin, tani më lejtë filloj. Komplet, komplet. O Jonida, o të raf tele bingo. Atëherë, vazhdoj me temën e mbrëmjes. Vazhdojmë, vazhdo, se shpo. Kam vendosur që sot ti pyes të ftuarit e mi për një temë që është shumë shqiptare, për folklorin shqiptar. Legjendat, mitet, janë shumë gjëra që ne mund t'i kemi lënë pas dori, kemi harruar, por janë shumë të rëndësishme për identitetin shqiptar. Dhe kam ftuar tre personazhe, do t'i pyes ata me radhë për legjendat shqiptare, se cili për i tyre më ka sjell nga një legjendë, do t'i tregoj pak më tepër, çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, Juli, pse ka ndodhur. Ti di shumë mirë legjendat me sport. Pse dhe? Po. I dashur Juli. Urdhroni, si jeni, si kaloni? Po, urdhroni. Atëherë, të prezantohemi, ta njofi publiku pak Julin më mirë. Pa tjetër. Fillimisht si quesh? Unë jam Gjergji. Gjergji, po. Gjergj kush? Kaçinari. Gjergje Lezalia. Gjergje Lezalia. Wow, shumë interesante, dhe me thënë është fix me traditën shqiptare, e kanë ruajtur traditën shqiptare deri në pikën që kanë vendosur djalit të tyre emrin e legjendës, bravo, një duart rokitje për familjen Gjergje Lezalia. Familjen e Lezalia. I sekon, më që lidi ka, jo trashikim, jam unë Gjergje Lezalia, më. Ai që njefti, ai që njefti i historisë, jam unë. Gjergje Lezalia. Qa thumë, bërë? A i më qa po them, ja po këte pra po them. A kisha nënë të plagun? Po. A i kisha nënë, është deo. Po? E, po pra po. Kisha s'povdisja, mërë. Me nënë të plagmi, s'vdisjami. Rabash graba, spitaleve të botës. Ngelem Turqirave, Greqirave, etjere. Ngelem Qiprove, qa ku ka spitale tjetër, mërë. Ha? Gjermanirave, Italirave, op. Urdo. Është një në Peskara. Po këte, kush e pyti sa vetë janë këto? Kush e pyti këte? Të ftuarit flasin vetan, i dhe nga i gotra kje ka pyrë tani. Edhe jere, usë po vdisja do të me motër. Nuk po vdisja do të me nëntë plagë në shtatë. Nëntë plagë, e shtetë. Kisha motërën, moj që vitë atje dhe me më mbatë dhe kokën në më rritë atje. E s'po vdisja do të, dhe ku erdi tha, që si tha motra? Qa tha motra? Qo hëngër të adresë që shpirtin? Qo? Tha se t'kartë bajlozi zina vrau të tonë. Dola, e kur s'mka vra, dhe kur fut të bjerë me bajlozin, kape me bajlozin, futja bajlozin, kap bajlozin nga këtu. Dhe mi që dorën të eshmo. E ku përse kap të bajlozin, që kemi ti? Na të me rove. Bajlozin, ma unë me bajlozin, edhe gjoti, edhe kurs kam vdek nga nëntë plak, edhe nga bajlozi, ta s'kam për të zekë, mo. E ke prasysh e shprejnë, jetë gjatë i zbot, jetë shkurëtër? A ke prasysh? A ke prasysh, apo jo? Po, ka prasysh, ta shtë të nëzirë prasysh. Asha. Kjo është që papame, mo. Kjo është fantastike, po fantastike, dhe papame. Super ekskluzivitet po, në program. Po. Tani, me që ti më tregove gjithë këtë histori. O Jonida, o shampo kundra zboksit. I ke kaluar gjithë këto peripeci, të lutem, të vazhdem pak me tëftuarit. Gjithë këto peripeci, sot, qëfar bën me qëfar meresh ti? Do? Qëfar bën, mërë zotri?
Sot në fakt këto 9 plak, këto 9 plak ti Jonida, më kanë kondicionuar pak jetën time, se s'kam vetëm 9, moj. A janë 9 nëpër trup, me 7 në fytyrë, 2, 4, 6, 7, edhe 2 pak më poshtë. Ja 16, 18 vrima, moj. Dhe i vetë vend që më ka marrë në punë është ky restorant italian këtu përballë. Po çfarë funksioni bën aty? Kulles makaronash mbajnë. Atje, kujtoj. Bisian, ty të pëlqen legjendat familjare. Mbar, domethënë sukses. Faleminderit shumë. Kaloj pak tek i ftuari tjetër. Se kolla ju. Besoj ka ardhur të më tregoj një tjetër legjend, është një legjend e rëndësishme, apo jo? Përshëndetje zonjë. Mirëmbrëma, mirë. Ju faleminderit për ftesën. Këtu flitet për gjëra të rëndësishme, siç është besa e shqiptarit. Po, pra, është një nga degët më të rëndësishme të folklorit, besa, ne njihemi për besën. Po, më trego pak më shumë për besën. Po, tash kjo është një histori e vjetër. Unë kam 11 vëllezër dhe një motër. Ton? Po. Edhe motrën erdhën na e morën për gru, për nuse. Po, shumë bukur, trashëgohet motra. Po, këtu është problemi tash. Se, ç'a problemi tash? Këtu tash, se ka kosi më abet, po e kthjellojmë. Motrën e morën për gru. Po. U mërzit mamaja se dhëndri kishte shpinë shumë larg. Edhe mamaja mërzit se s'do shikonte më dhëndurin. Se më ku e kishte shpinë dhëndri? Në vajzën. Ku e ki nga ishte dhëndri? Në Kakome. Nga Kakomeja. Ke parasysh trafiku, mos përputhera këto tastirit që kanë dalë, edhe gjitha këto gjëra janë pengesë për maman që shikonte vajzën. Po. E u detyrova, unë i dhash besën. Po. Sa herë të kesh dëshirë të shofësh motrën? Po. Do ta sjell unë. Falni se thon tash, falni se thon. Po, i dhash besën. E mora vesh. Po. Ti si e kishe emrin ti? Unë jam Konstantini. Aha, mirë. Si qartë. Shiko se mos e më në nënversoni këtë histori. Po jo më mora vesh tash. Një ditë na ndodhi fatkesine, 12 vezërve, patëm një aksident, vdiqëm të 12 mrena sekonde. Edhe ti? Po, unë i pari, në ra rufeja, më ra rufeja. Po. Vdiqëm ne, po. E tash i kisha dhe në besën, e vjen plaka, të vari. Po. Ku jemë? Që se sole motrën, mor. Plaka. Po si vdiqe, mor. O le kënë cun. Po si, o lali, po lalemi si këna vdek, të mor. Mi që s'kishe dhe shokët aty. Po sirëm dhe fjallën, si? Mi që s'kishe dhe shokët edhe të mori fëtyrën. Komplet, po shokë, ishin vlezit që kishin vdek, po. Po pra po, edhe shokët një aty rrethë rrotull aty në Vareza. Filo u lërit mami, u lërit dëtyrova dola nga varë, vlas, nga sikleti. Që ti bësh plakës? Shkova, mora motrë e sola, edhe po prisja, dhe më thëmë po presë sa të pinë kafet. Si janë këtu, po pini kafe, po bënja dy foto. Po ku të qësë si, Kakome më e motrën, kemi një linë, Varrez, Kakome. Kakome, Varrez. I hipi linjës, unë kemi dhe rojën e varrit lutëm, do marrëm qik shpetë se një më djetë mbyllin të portat e varrit. Pa merak se e kap linjën. E kap. Jonida, o të nxjere me presion. O zotrit, lutëm, ta një shërbeju ndoj një gotë verë, ndoj një pije të ftuarve. Kaloj të kiftuar i tret, kaloj të kiftuar i tret. Albano, ti ndinjuar i legjendës shqiptare që ke zgjedhur. A pas ka zënë gjumi të ftuar i tret. O pane! O lati! Mi mbrëma, mirë se erdhe! Edhe rëzhenë. Një tjetër legjendar, të lutem, për qëfar legjende ke ardhur të më tregosh? Po, zhej. Zhej. Jam Jonida, ej. Ajde, s'ka problem, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Thenja. Sjeni. Ta. Zotri, mund të prezentoheni, kush jeni? Unë jam një... Unë jam Qerozi. Qerozi? Po, jam Qerozi dhe jam shumë i mërzitur. Qerozi? Po pse e mërzitur dhe? Se ne jemi 3 vëlezër dhe 2 vëlezërit e më dhejnë ma futën sa krau. Po pse, qa të mënë që ta pitër? Êshtë më abedi gjatë. Edhe më abedi gjatë. Po ta tërgoj me 2 fjallë. Ha. Po bënim një shtesë të shpia, se kemi shpi private. Jo shtesë, ta mamë banjo, që është e vërteta. Ha. Se kishim banjën nga këto të fshatit, 30 metra largë, edhe imagino kur zënde barku me sprint. Edhe vendosim të bërë një banjë, ta kishim aty afer. Kupton vllajin? Edhe ne ndërtonim ditën, a binde natën. Ne ndërto ditën, banja bjerë natën. Ne ndërto ditën, banja bjerë natën. Po kjo është legjenda Rozafës. Prisa aty do dalë, njësër. 12 vjetë rjeshtë. Ndërto ditën, bjerë natën, ndërto ditën, bjerë natën, ndërto ditën, bjerë natën, të mërzitur që po pinim kafe se ndërtuam një ditë. Kalon një kalimtar, herë e parë që shikonim njëtën tonë. Po,
E do taj, që keni o qënë në pëse e të mërzitur, ja këshu i themi, ku që e ti njeri themi, nëse së njoj, vasu së njoj, tha koti peta, që keni të mërzitur. Po bini banjo aty i tha, me s'pona në banë muri, dhe la bie, muros një grua, tha që ndronë. E hu. E, unë thashtë që shky idiot, këta këshin një kërë që ka për grua në time, këshin futur në mure, këshin bërë aty, këshin bërë. Po ti, ku ishe ti, që le grua në të ta mërnin të ta murosnin? Që aty bëjun të hamutin, a dhe më rajnë, vdesin në druja, më vdesin në vdenjë. Po ti që ke imbaruar fare? Që imbaruar, më vdesin më rajnë, më pëjnë mund, që aty bëjun? A vdesin në vdenjë, nam i vogë, janë kjerozi. Po që ndodhi, pasaj Po ma lanë dhe kësu me një gjokës jashtë. Shikonde, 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 shikonde tërdunjaja. Ja, grua e qerozi, thoshe. E vemi në tyshë, tëk, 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 tëk. Pasaj unë abite, morda. Si vëlezit e mi murosin kunatën, morda, ka si modër. Se, se këtot një idiot në rrugë, murosin grua në banë muri. Po ndroj një rëlasi një vjeqëra. Ate një arkitektë, mësoj si betë muri, mba se kemi në fajna, mba se zmba se meli, direkt me të parë, fut gruar mirë, fut me për qatë. Dro njerë qimentor, me një nga to. Po jo Nida, o Alban Dudushi. Shko, me që po fletë ka shumë ti, zëtri, do vishtë, nga tërkosht e ti në i legjen, në i histori? Jo, jo, së shumë. Jo, jo. Qa po bërë aty? A ke ardhë me tërku në gjë? Kam ardhë piqyll. Ke ardhë piqyll? Mirë më jenë, vëndin e durë, a e nëzuar. Suare në Top Channel. Super duat në kiti e fortit, i tresin, e tresin dhe nga torët e tjerë në skena Albana, shko me vrap, te piano si që ka zakon dhe suarea në fund gjenë të rushit përshëndet me një këngë, edhe ne, jo një dhe përshëndesim me një këngë këtu në duplexin ton. Hajde, Tirana është bërë një lëmsh me trafik, për mbytë dhe gjitha, sa bje një pikë shi, bëhet fili qenë. Të duen dy orë për të shkuar në punë, trafik i paparë si të tjelë dhe të hënë o zotë, i lam lekët taksit. Dhe mos bësh kafsh të hipësh në autobus, e vonon aq shumë sa që bësh konfuza e kape ditën e punës. Njëri për tete, hey! Se ndalon me blokash, tjetëri thot je pigaz, o robi trashe dhe shahen, shyen dhe përstyhen. Dhe unë dalë për tasë, hej, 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 hej. Soja dhe të tri kyshe duplex për tithën e sot, me falemderit të fuar, me falemderit kyshe në atoshe nga ekrani i televizionit Kran. Ne takohemi të shturën e atme për finale me madhe, dhe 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 d